Bashka Mruku është simboli i energjisë dhe dashurisë së pashtershme për punën. Flot 40 vite në mosimdhënie, duke edukuar breza e breza e duke dhënë dashuri pa fund. Brezat vinë në vazhdim njëri pas tjetrit, ikën një brez dhe zëvendëson tjetri. Jam e lumtur si për fëmijët e mi që kam lindur e rritur, ashtu edhe për nxënësit e mi që kam edukuar ndër vite. Jam përkushtuar ndaj tyre si të ishin fëmijët e mi për mësim dhe edukim, e për çdo nevojë që ata kanë patur, kuptohet në sa kanë patur mundësi, si mësuese, nën e së fundmi edhe si gjyshe. Jam krenare për gjithë brezat që kam mësuar për 40 vite. Kanë një përqafim nga unë, mësuese Pashk Mruku Prenga, të gjithë nxënësit e mi që nga viti 1981 deri në 2021, ju jam mirënjohëse për jetë. Ndonëse vetëm para pak muajsh ajo doli në pension, zgjodhi rrugën më të lehtë për veten dhe nxënësit, që ai shumë ishin afeksionuar pastaj dhe e donin shumë. Pashka vendosi ta sfidoi daljen në pension me një fest me vogëlushet e saj dhe me marrjen e patentës së makinës. Çfarë dashurie e çfarë zonje, me një dashuri të jashtëzakonshme për arsimin, për fëmijët, e di që ka pasur një hënë të madhe puna e saj dhe dun fort, por pensioni ka trokitur dhe ajo vazhdon të jetë po energjike. E kam Zysh Pashkën tani drejt për drejt nga Italia. Zysh Pashka, si je? Mirë Ermal, faleminderit Ermal, të përshëndes dhe të falenderoj që më keni bërë pjesë të emisionit tuaj. E para njerë të falenderoj me zemër që e në program. Falenderoj pa mos Ermal. Edhe ne na bashkon një dashurie për Bashkët, vajza jote e cila ka qenë pjesë e medias dhe e Dumfort, kështu që kemi dy fish dashuri për Zysh Pashkën. Më lejo të them ende kështu, sepse vazhdon mbetesh nga zyshat më të mira që ka parë brezi juaj, po edhe nxënësit ju duan fort. A e ke kuptu ndonjëherë arsye në kësaj lidhje të veçantë me nxënësit e tu? Është pasioni, dedikimi, komunikimi? Është në rrëmë parë, është komunikimi Ermal, që për 40 vite kam bënë punën si mësuese dhe gjithmonë si mësuese e ciklit ullët, ku nxënësit vinë të vegjël, që nga kopshti kalen në klasën e parë. Kuptohet që në klasën e parë ato vinë të vegjël, ka fëmijë, se unë kam punu pjesën më të madhe, jo pjesën më të madhe, po gjithë vitet i kam në përfshatra, ku kam lindur dhe ku jam martuar, dhe fëmijë vinë nga kopshti. Ka shumë fëmijë që vinë direkt nga familia, nuk kalojnë kopsht fare. Dhe ditët e para të mësimit, ato që ditën e parë kuptohet është programi mësimor, fillon dita e parë mësimore për ta. Kanë qenë vite, kanë qenë vite. Ka pas shumë raste Ermal që vinë duke qarë në klasë. Kanë qenë vite të vështira. Në kushtet vështira, pa kopshte, janë shtëpiat shumë largë Ermal, janë rrugë rurale, janë zona rurale. Dhe fëmijët edhe të klasës parë të vinë duke qarë në klasë dhe duhet pa tjetër ana psikologjike e mësuesit duhet të hyre në brendësinë e fëmijës. Ka pasur raste që unë jam ulë në bënkën e parë me nxënësin ose në bënkë ku ka qenë nxënësi dhe për ta kam përdorë çdo lloj mënyre që ta qetësoj, kur nuk e kam arrit, kam filluar kam thënë atëherë nuk po pushoni jo, hajde se po qajmë së bashku. Edhe jam ulë kam qarë me fëmijë dhe fëmija nga e qame e ka kthyer në të qeshur. Edhe nuk ka qama. Fantastike fare. Është situata nga më të ndryshme ti. Jo vetëm unë Ermal, po edhe shoqjet e mia dhe kolegët e mia që kanë dalë në pension. E di, e di. Të njëjtën punë kanë bërë, të njëjtën jeni një brez i jashtëzakonshëm, por ju jeni dhe modestë, nuk i planoni vlerat tuaja, por ju thash ka me mira fëmijë, prindër që janë minjos punës suaj, di që edhe gjatë pandemisë, ku gjithë bota u gjonjëzua, ju nuk ju ndatë arsimit, me pak vështirësi në teknologji, fillua të mësonit edhe mjetet më të fundit të teknologjisë, ja more dorën Skype-ite? Po, po, ja kam marrë dorën zemrë, sepse duhet të punoja me fëmijët në çdo lloj, me çdo lloj programi, fëmijët kërkonin, komunikonin me mësuesen e tyre. A është e vështirë për një njeri që e do shumë, po shumë fort fare arsimin dhe del në pension? Është një nga momentet, le të themi, më trishtuese të jetës e njeriu, si e ke parë ti pensionin? Absolutisht Ermal, me emocionuat shumë edhe minë sertin që kishte përgatitur gazetarja juaj, është pëlqyer, është fletë e mirë. Me emocionoj shumë dhe nuk e di që a jam e lirë që po flas edhe tani nga emocionet që më pushtuan për insertin që u realizut me mua. Si duhet ta kaloj
Nizoj në moshën të ndë pensionin. Shumë prej tyre thonë që është e vështirë, o bobo më byllëm në shpi, dhe ka qënë kjo arsua që ti këtë thënë Ermal, këtu ku jam në Itali, do nis patentën. Tani, unë patentën e kam nis, më vështira është që jam da me fëmijë, Ermal. Po, kjo është vështirësia më madhe imi, që jam da vetëm me nxënësit e mi. Po. Pastaj pjesën tjetër, e kam sistemu në këtë mënyrë, kam marrë patentën parë në Itali. Aha. Sepse shkas kryesor u bë nusja ime. Po. Nuk e di më çfarë. Po, po, je shumë ok. Pra, shka kryesor është bërë nusja jote që ti të marrësh makinën. Po, kryesor nusja ime me cilën jetoj, nusja e djalit vogël me cilën jetoj. Ajo ka para 2 viteve erbal në Itali dhe nuk e ka bë patentën në Shqipëri pasi nuk njeheshin në Itali. Okay. Pasi unë jon patentat në Itali, atëherë nusja ime me lutje, aman mam të lutem, mos hajte në Itali pa patentë. Sepse do të duhet shumë. Dhe tani më trego pak. Bashkë ti... me nusën tani, bashkë ti... me nusën u bën edhe fëmijët e tjerë, pra krahën mendimin e nusës vogël. Po. Edhe me thënë drejtën Ermal, vështirë kisha, mu dukte mi fjalë shumë e vështirë, por i thash vetes, fut ju punës, edhe merë patentën. Të thënë të drejtën teorinë, ju përkushtova shumë dhe e mora. E mora jo me lodhje shumë, se ona teorike kuptohet, sepse unë me teorinë kam punuar për 40 vite. Të rjetën, të rjetën. Se kam vetëm nuk kam vëmësim, por kam pas edhe pjesë tjera për me... Por ama te praktika pashka, te praktika më duket se ke pas i qik problem. Ke praktika kam pas shumë problem, se për herë parë kam kap timonin me dorë Ermal. Pasi makinë kanë ka pas bashkëshorti imi cilës jeton ma, prej 7 vitesh, ka pas makinë, edhe fëmijët e mi të gjithë janë me patent, edhe nusja madhe ka patent. Tani më trego pak, Pashka, të kam shpirt që se s'kemi shumë kohë televizive, të duk në fillim si një gogol, të duk një gjë që the, o zot, Ermal, zot i jap kur makinës? Ermal, në fillim e di si thosha, vetëm të arri që ta nis makinën, unë kam arri gjithë shka. Vetëm të nis. Në qa fazën jemi tani? I kemi marë rrugët e Italis, e ci mirë? Në qa fazë jemi tani, ulltojmë pas një merak, je bërë tani një shofere e mirë, si e ndjen vetën, si e vlerëson vetën? Jo, jo, shofere e mirë ka punë, nuk bërë shofere e mirë, me një herë, sepse kam 61 vite në bishpim. Po pse shumë e thjesht, 61 vite më thonë direkt? E thjesht është për ju të rritë, po unë tani, po si mora ato reflekse 100%, sepse dihet që gabime më i vogël, me makinë, po shtonë jetën. Ke shumë të drejtë, po shumë. Jo vetëm jetën tënde, por jetën ku i kanë makinën. Ke shumë të drejtë. Shumë zonja që na ndjekin nga ekrani tani e kanë moshën tënde, po edhe zotrinj, gjithmonë e kanë parë me skepticizëm një makinë edhe ngarjen e makinës në moshën tënde. U sugjeron edhe si antistres apo është më shumë stres për ty? Po, ja u sugjeroj sepse do të jenë gjithnjë do të jenë edhe ndihmë të familjes, ndihmë të fëmijëve. Është ndihmë të dish makinën, do të thotë që i shërben familjes 100%. Le, ashtë më tepër kur unë jam në Itali, gjitha punë familje në Itali janë të gjitha me makinë. Tani kemi një video shumë të bukur Pashka, ku ti ngatrohesh me marshat, do të shohim tani, se është shumë e bukur, të shohim pak së bashku në ekran, ja që fa i bën marshit, për pak Pashka ngatrohi dhe makinën, bëj shaka se është mirë, e shohim pak së bashku. 4, 3, 4, 3, 2, dysh, jo, jeti, njëshë janë ti. Dyshin, tresh, katër, tresh, njësh, ma që ti njëshë? Ti njëshë? Bravo! O, Pashka, Pashka, po si të kanë dhënë manuale që është me vështira, e kishë mësu automatike si zonjat? Ja, ja, manuale dhe mësot i erë, manuale ndu edhe unë. A të vdes, se kam mësuar rilet e makinës. Nga manuarja niset profesori ta. Ke shumë të drejt. Pashka të dërgoj shumë për qafime nga Tirana, uroj me zemër të kesh shëndet, familjarët e tu, mira nga Amerika, me siguri do e shoj këtë video dhe për qafojmë fort, një zyshe dashur për mirë ditën, dhe për të gjithë brezat... Unë ju përqafoj të përqafoj të Ermal, përqafoj Brunën, përqafoj gjithë stafin tante emisionin, falenderimet më të përzemër të nga ona ime. Tani kur do vishë në Tiran, të më marrësh në makinë? Pashka, kur do të bësh rrugën për Tiran, ti apësh makinës me mua?
Jo, po jam në Itali, unë hajde në Itali, ti edhe të shëtisu në Itali. A, të vdes, do vitë, ja pjallën, të përshëndes, gjithë të mirat, falenderit shumë për telefonatën. Shëndet, çfarë energjie, çfarë energjie dhe çfarë vitaliteti. Okej, tek marshe, 2, 3, 4, kishte goj makina, tha Ermal. Por vitaliteti jashtëzakonshëm, doja shumë që edhe zonjat e zotrinë të kësaj moshe të kishin arsye për të ndarë copëza jetë, energjie për të mbushur ditën e tyre përveç thjesht një shëtitje apo një loje dominose që i mësuar zakonisht në Shqipëri. Ne do të përshëndetemi, do të shkëputemi nga ky transmetimi drejt për drejt, ABC e pazile zot vi nesër, unë dua të falenderoj me zemër Bullgarinë e Elbenia që mëson veshën time, ju e dini, është Top Tani Center dhe Ring Center. Deri nesër. Kaloshi, sa më bukur. Paçim.